XOXO Gossip Girls. Per favore, de mio. Hi guys, mirë se erdhët në kanalin tim të YouTube-it. Siç e dini, unë jam shvendosur në New York dhe kjo është videoja ime e parë në New York, kështu që do të flas pak për eksperiencën time përgjatë një viti e gjys tashmë këtu dhe se si erdha dhe do t'ju kthej përgjigje të gjitha pyetjeve që më keni bërë gjatë gjithë kësaj kohe në Instagram, në TikTok, kudo. Dhe më pas do t'ju marr në New York, në City. Kështu që do shpenzoni të gjithë ditën me mua sot. Jo, më saktë unë do shpenzoj me ju. Si bia? Momentalisht jam në dhomën time dhe ndoshta do t'ju bëj një tour të dhomës të shtëpisë. Kam bler një shtëpi, Nuk e kam bler vetëm unë, po kemi bler një shtëpi këtu në New York sepse jetoj me Darion edhe me familjen e Darios. Pse e lash Shqipërinë dhe zgjodha të vi në Amerikë. Prit pak, mos ik. E ardhmja jote është këtu. Mirë. Ika unë. Ja, tamë. Arsye e parë normalisht është Dario, sepse Dario jetonte already në Amerikë, kishte 3 vite. Dhe ne që në momentin që jemi njohur, kemi qëndruar në distancë. Njëri prej nesh do lëvizte, do ishte Dario apo unë, nuk është se kishte shumë rëndësi në atë pikë, sepse donin thjesht të rinin me njëri tjetrin. Arsyeja e dytë, kërkoja më shumë nga vetja dhe Shqipëria, meqense është një vend i vogël, nuk ke shumë opsione për të rritur. Gjithashtu jam një tip që nuk rri dot në një vend dhe më pëlqen që ta vendos veten në vështirësi dhe ta sfidoj veten me gjëra të reja që nuk i kam përjetuar më përpara. Me thënë të drejtën, në fillim nuk ka qenë fare vështirë. 4 muajt e parë kanë pëlqyer, e kisha përgatitur veten që nga Shqipëria që do jetë një jetë tjetër, do kem një rutinë tjetër, çdo gjë do jetë ndryshe, njerëzit, moti, distancat nga një dyqan në një dyqan tjetër, rrugët, kultura, ushqimi, çdo gjë. Dimri ishte pak depresiv, mua personalisht nuk më pëlqen dimri. Pas 4 muajsh u mërzita. Edhe u mërzita shumë. Doja që të bëja një gjë dhe nuk doja që ta bëja atë gjën. Çështja me mendje sot do dal. Dhe nuk dilja. Gjithmonë kërkoja për gjëra që i kisha bërë në Shqipëri dhe mundohesha që të bëja rutinën që isha bërë në Tiranë, këtu në New York, por isha komplet gabim sepse nuk mund ta bëja, nuk mund gjeja të njëjtat gjëra që janë në Tiranë ose të bëja të njëjtën rutinë që bëja në Tiranë ta bëja në New York. Nuk mundesh ta bësh këtë gjë sepse është komplet një jetë tjetër. Kështu që duhet të nisja nga fillimi dhe të rigjeja gjërat që mua më bëjnë të lumtur në New York, që gjithashtu po të shkoj në Tiranë dhe të bëj gjërat që më bëjnë mua të lumtur në New York, nuk do më bëjnë të lumtur në Tiranë. Ka sens apo nuk ka sens? Vera për mua ka qenë super periudhë e bukur. Unë dhe Dario vendosëm që të bëjmë një trip me makinë. Për gjatë gjithë vitit ne kemi udhëtuar me avion. Kështu që këtë herë vendosëm që të bënim një udhëtim me makinë. Për këtë udhëtimin do t'ju flas në një video tjetër. Detyrojeni veten që të bëni gjëra edhe nëse janë kot. Thjesht dilni, thjesht dilni nga dhoma, thjesht çoni nga krevati. Okej, tani është momenti që t'ju marr në City dhe t'ju përcjell pak nga energjia e City dhe vibe i New Yorkut, apo nuk ka fituar dhe Mamdani, ndoshta ky është momenti perfekt për të qenë në New York. The name is Mamdani. M-A-M-D-A-N-I, the name is Mamdani. Okej, ky është outfiti im. Edhe jeni me mua. Hello New Yorkers. Okej, jemi duke ecur për diku sepse po na hahet super shumë buk. Siç e shikoni është full, kam frikë se do përplasim nga momenti në moment. O zot, po, jemi në New York.
Është kaos e vërtet. Por është super i bukur. Madje edhe pamja andej është shumë e bukur, por nëse kemi rrugën andej, thjesht po ju e tregoj juve. Okej. Ka filluar që të ndihem si New Yorkese. E keni vërë që edhe vishem si New Yorkese? O zot, sa njerëz paska, edhe nuk janë akoma Christmas, nuk është akoma Christmas time. Imagjinoni se si bëhet këtu për festa. Kot nuk i thonë kryqet e devatës. Bombolone, preferuaret e mia. Po do ikim te një bakery tjetër, që është më mirë. Dhe nuk e kuecën, duket sikur është vend turistik, por në të vërtetë janë gjithë njerëz që jetojnë këtu. Kjo është libreria XOXO Gossip Girls. Nuk e di pse më duket sikur gjithë njerëzit janë kështu në rush, janë me nxitim. Mua më pëlqen New Yorku më shumë natën. Jemi në Bryant Park, këtu për Christmas bëhet super bukur, sepse ka kështu shtëpi të vogla Krishtlindjesh. Një nga gjërat që duhet të shikoj dhe dua që ta përjetoj si eksperiencë janë ato Broadway shows, që janë super të bukura dhe në momentin që do shkoj, do ta ndaj me ju atë eksperiencë, edhe pse më duket se nuk lejohet të filmoj. Po gjithsesi, nëse vini në New York, duhet patjetër të shikoni një nga ato show të Broadway. Pavarësisht se kemi Thanksgiving përpara, nuk duam t'ja dim. Në momentin që kalon Halloweeni me 1 nëntor, ka ardhur Christmas, edhe nëse është ora 4 e mëngjesit ose 5 e mëngjesit në New York, ka super shumë lëvizje, edhe duket sikur është ora 10 e darkës në Tiranë. E keni parasysh natën e vitit të ri që pas orës 12 të gjithë dalin në Tiranë, edhe Tirana mbushet full. Kështu është çdo ditë në New York. Ky ishte rikthimi im në kanalin tim të YouTube-it. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju kem përcjell sadopak nga energjia, nga vibe i New Yorkut. Unë tashmë jam këtu, nëse do vini për vizitë New York, më gjeni këtu, më shkruani, më kontaktoni dhe pse jo të vini një kafe. Dhe shihemi në videon tjetër. Videoja tjetër do jetë super e bukur sepse kam bërë një udhtim me Darion nga New Yorku në Florida dhe në Florida Keys. Shihemi në videon tjetër XOXO nga Kaylee.